Ju nuk do ta njihni zonja Koti vendimin e zotit Basha nëse do të marr vendim për t'ju përjashtuar nga grupi parlamentar, por do të vazhdoni të merrni pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar, të përfaqësoni Partinë Demokratike në komisionet parlamentare apo në debatet parlamentare? Në mënyrë absolute po, unë jam deputet e Partisë Demokratike, kam marr votat e qytetarëve dhe të demokratëve, të cilët nuk dua që të zhgënjej në asnjë formë të vetme, as me mendimin që mund të ndroj logo apo të ndroj forcën për të cilën jam vot besuar, pasi është kjo forcë që unë jam rritur, që në fëmirin time, është kjo forcë që unë kam aderuar që në rritin time, dhe sot jam në mandatin e deputetit për të përfaqësuar demokratët dhe qytetarët. Kështu që çfarëdo që të ndodhë, ose çfarëdo lloj vendimi të merret në mënyrë arbitrare për të përjashtuar njerëz të cilët mendojnë ndryshe, unë nuk kam për ta pranuar, qoftë unë, qoftë asnjë nga demokratët, të cilët janë të shumë të në numur, por kërkohet një lloj reflektimi nga ana e kryesisë dhe kryetarit të partisë, të mendojnë se çfarë po ndodh me bazën, çfarë po ndodh me anëtarët e Këshillit Kombëtar, çfarë po ndodh me deputetët. Sepse ne nuk kemi qenë kështu në këto kushte në shtator, nuk kemi qenë në këto kushte në tetor, diskursi politik filloi të agravohej diku nga nëndori, derisa pam shfaqjet e parë të një përjashtimi në dhjetor, pasi ne morëm pjesë në kuvendin e datës 11, që ishte një kuvend që thirrur nga antarësia dhe jo nga kryetari i partisë apo nga kryesia, që është për herë të parë në Shqipëri që ndodh një kuvend i tillë, dhe më pas pam referendumin përsëri ku votohej për shkarkimin e zotit Bashës si kryetar. Atëherë ne kemi ndjekur të gjitha hapat institucional brenda partisë për të marrë vendimet hap pas hapi. Askush nuk ka marrë vendime në kokë të vet. Asnjë nga antarët e komisionit të rithemelimit nuk ka marrë vendime pa u diskutuar me antarësinë dhe me kryetarët e degëve apo me antarët e Këshillit Kombëtar ose me antarët e kryesive në për të gjitha degët e Shqipërisë dhe për të tiri të bindur, sepse këto kemi parë reagimin që datën 11 dhjetore, pam datën 18, por e pam dhe me protestën e cila kulmoi ditën e sotme. Zonja Koti, ju keni marrë pjesë gjatë kësaj kohe që janë zhvilluar foltoret e zotit Berisha? Keni marrë pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo në komisionet parlamentare apo në seancat plenare të kuvendit? Unë nuk kam bërë asnjë mungesë si deputete e Partisë Demokratike, qoftë në komisionin ekonomisë dhe në seancat parlamentare. Gjithmonë kam pasur pozicionin tim politik të përcaktuar fort, pasi gara dhe betejë është me ramën. Po në mbledhjet e grupit parlamentar të partisë që mblidhen në selinë e Partisë Demokratike, keni qenë pjesëmarrëse gjatë kësaj kohe? Për fat të keq nuk kemi marrë njoftim për mbledhjet e grupit parlamentar, ndoshta mund të jenë mbledhur vetëm deputetët që zoti Basha ka menduar që mund të jenë mbështetësit e tij, dhe kjo është për të ardhur keq. Pasi mbledhjet e grupit parlamentar janë për diskursin politik opozitar që ne ndërmarrim në përkomisione dhe në parlament. Por unë personalisht dhe antarë të tjerë të parlamentit, që kemi qënë ndoshta të mendimit ndryshe për të zbatuar vendimet antarësis, nuk kemi thirrur në mbledhjet e grupit parlamentar të cilat janë zhvilluar gjatë muaj dhjetor. E qartë, ju bëtë edhe një përmbledhje të atyre që kanë qenë ngjarjet e fundit që kanë shënuar disi edhe këtë ndarjen midis dy palëve, nëse mund të quajmë kështu, brënda demokratëve. Perceptoni edhe ju si një pjesë e mirë opinionit publik që ndarja është opcioni i vetëm? Ne nuk kemi artikuluar në asnjë moment që të ndahem nga Partia Demokratike. Kjo është thënë që në momentin e parë dhe vazhdojmë të artikulojmë edhe sot. Ne jemi Partia Demokratike, ne jemi antarë të Partisë Demokratike, unë si fillim jam antare e Këshillit Kombëtar dhe sot jam deputete. Kështu që në mënyrë absolute unë s'mund të ndajem kurrë antarësisë time, kryesisë që më ka votuar, degëve të mia që më kanë mbështetur në qarkun e Korçës, dhe sot jam përfaqësuese e tyre në Parlamentin e Shqipërisë si deputete Partisë Demokratike. Në asnjë mënyrë nuk është artikuluar që ne do të ndahim. Ne jemi pjesë integrale kësaj force politike bashkë me anëtarët dhe militantët e saj deri në qelizën më të vogël që ka struktura jonë.